Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Kombinoni gjetet e dafinës me qep dhe do kuroni gjdo së mundje dhe infekcion në trup. Qaj i qep është rekomandohet nga doktor të famshëm austriak, këtë qaj i kryuar për të trajtuar kancerin atyrshëm është përshkruar si i laq gjithashtu edhe për azmën dhe bronkitin. Dhe pas shumë kohë është përdërimi, studiuesi arritë në përfundimin së dhe kjo i laq mund të përfshihe edhe në trajtimin e kancerit. Për bërësit janë, një qep të vogël, një gjethet dafin të madhe ose ndoshta dy, 300 ml ruj dhe një lukë qaj mjaltë. Gjithmonë, zgjidhni qep organike të prodhuara në një mjedis të njohur dhe të pas për katër. Procedura Së pari, pris një skajet e qepës, pas taj prie një atë në katërt. Përdore një lëvore në qepës, nëse është organike. Lëvoria e qepës është e pasur me kërë centin, një antioksidant i fuqishëm i cili parendalon për hapjen e së mundjes. Lëvorja është gjithashtu e pasur me vitaminë C, e cila përshpejton shërimin e kohës, viruseve dhe ftohjeve. Qepët duhet të gatuen së bashku me lëvoshgën, pastaj vendosni 300 ml ujë në një tengjere dhe prisni që ujë të vloj. Pasti të vloj shton një hudrën e coptuar dhe lëvoren dhe pastaj... Shtoni 1 dhe në dy gjethet dafin. Ky çaj është i shkëllqyëshëm për duham pjërstit a gjatë për ata që vuen nga bronkit, gjethet e dafinës, në kombinim me qepën dhe mjaltin, janë një kombinim perfekt që është shumë shërues dhe përgatitet shumë thjesht dhe shpejt. Lëre një qajnë të gatuhet për 10 minuta në një temperatur të moderuar, duke e përzira të her pasere me një luk druri. Pas të ketë kaluar koha, hiqeni të ftohet, mbulojni dhe lërini për 5-10 minutat të tjera. Kullojni në një filgjan dhe shtoni dy luk çaj mjalt. Mos të hit një qepën e zdirë dhe përdori një atë gjatë drejkës. Me kombinim me patate ose si pjatë e dytë për rëzdieni mirë dhe pjeni qajnë me një herë. Mos nguroni që të dorëzoni qajnë dy herë në ditë, në mëngjes dhe natën para se të shkoni në shtratë. Qaj ose lëngu i qepës përgatitet nga lëkurat dhe qepa. Shtresa jashtë me qepës është e pasër me një pigment të njohur si kërë centin. Ky pigment Mba në rrugët e gjakut të pastra, ullë tensionin e lartë dhe trajton pa gjëmsin. Lëkurat e qepëve janë gjithashtu të pasura me antioksidant dhe në vlera kunder kancerit dhe mykut. Kërcentina që gjendet tek lëkurat e qepëve, shkajtëron radikalet e lira. Studimet kanë treguar se ekstraktet e qepës parendalojnë shpërndarin masive të qelizave kancerogene. Lëkurat e qepëve janë të pasura me fibra që pastron zorën e trash. Fibra eliminon toksinat e akumuluara në zorë dhe parandalon formimin e qelizave kancerogene. Lëkura e qepës të lufton edhe këto së mundje, diabeti tipit 2, së mundje kardiovaskulare, së mundit e sistemit tretës dhe mbi pesha, si të përgatisni qajnë e qepës. Lani të gjithë qepën me ujtë të bolshën për të hequr pesticide dhe papastërtit, që rojnë qepën dhe mbajnë i lëkurën e holë. Vendosteni në një kavanoz qelqi dhe sti për hidhni ujtë të nëzet. Mbajni qepën në ujtë të nëzet për plot 15 minuta. Më pas, kulloj një lëngun dhe pjeni për para se të bini për të fjetur. Qaj në qepës mund të përzjeni edhe me gjengje për të luftuar me me efikasitet të ftohërën. Një mënyr tjetë të kërkon që me qep të zini bashk me lekur. Mjafton të prini 5 feta të hola me gjengje dhe të zini bashk me qepët me gjith lekur. Të shtoni një maj luk e krip dhe 2 luk qaj jeshil. Ky kombinim është efikas kundër të ftohurës dhe shkurton kohës gjatjen e ti. Qepa është pjesë të tavolinës dhe gatimeve tona në gjdo stinë. Dimër apo verë, ushqimi nuk ka shie pa qepë, pa se na bëjnë të qajmë, apo na je pa romën, që e cilësojmë si të pakëndshme. ne nuk bëjmë do të pa qepën, por jo vetëm qepën, por edhe lëkurën e saj e duam shumë. Zakonisht, ne e hedhim në plera lëkurën e qepës, pasi nuk e dim se qfar mund të bëjmë me të, por rezulton se qaj i qepës se lëkurës ka përfitimet të më dha për shëndetin dhe kuron dhe parandalon së mundje. Ne ju kemi silë disa përfitime, që merni duke pyrë qaj me lëkur qepe. Qaj lëkurës të qepës ndihmon në ullin e kolesterolit të keqë dhe presionin e gjakut. Vitamina C e pranishme në qepë ndihmon në ushqimin e lëkurës dhe buzëve tuaja. uaja. Qaj lëkurës të qepës ndihmon në ullin e kolesterolit të keqë dhe presionin e gjakut lufton allergjit dhe trajton depresionin. Si të përgatis një qajnë me lëkur qepe? Qëroni qepën dhe lëkurat vendosteni në një kavanoz, mbusheni me uj dhe lëre një kavanozni në frigorifer për 12 orë. Në këtë mënyr, lëkurat do të lëshojnë u në uj, kullojni lëngun dhe shtoni mjalt, Këshilohet që këtë qaj të pihet para gjumit. Lëkura e qepës lufton që lizat kancerogene, mykun, bakterit dhe shërben si antioksidant. Lëkura e qepës është detoksifikuese. Kërcentina ullë stresin oksidues që shkakton së mundje si ateroskleroza, së mundje të zemrës, infekcionet të prostatës, ulqër në stomak, diabet dhe problemet me syrin. Lëkura e qepës funksionon edhe kondër asmës dhe simptomave të saj. Qepa dhe lëkura e saj janë të pasura me vitamina, minerale dhe antioksidant dhe disa ushqyës jetik, si vitamina A, C, E, të cilat janë shumë të rëndësishme për mbrojtjën e lëkurës komponentët si kuertë sentin dhe fitokemikal të pasur me shufur të cilë gjende në qep, ndimoj në luftimin e dëmtimeve të radikaleve të lira, duke parendaluar kështu edhe shenjat e plakjes. Lëkurat e qepës dhe mban lëkurën më të re dhe përmjërson funksionet e trupi. Kërcentina e lëkura e qepës ullë tensionin e gjaku dhe parendalon blokimin e arterjeve. Ngrënja e qepës ullë reziku e së mundjeve të zemrës, tumoreve të zorës të trash, mbi peshës, diabetit të tipit 2, probleme gastrointestinale. Lëkura e qepës lufton që lizat kancerogene, mykun, bakterë dhe shërben si antioksidant. Lëkura e qepës është detoksifikuese dhe mund të konsumohet si qaj. Qaj i lëkurave të qepës dhimon gjithashtu në alkalizimin e pëhashit të sistemi tretës dhe pastrimin e zorës të trash. Lëkura në gjurkafe dhe shtresat e jasht me të qepës përmbajnë shumë fiber, flavonoid dhe gjithashtu antioksidant, por edhe vitamina A, C dhe E, që mbrojnë qelizat e kuqën nga radikalit e lira. Mirë po para se të provoni këto receta të mjekësis alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun të uaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!